Hallo. Ich möchte nur ein Interview machen. Bist du von der Presse? Nein, aber ich bin ein Fan von den beiden. Okay, komm ausnahmsweise. Geh durch. Përshëndetje, Mitch. Edhe Shamir. Pra unë jam këtu me Jake Cass. Edhe Bimin. Tek videoklipi i këngës Zjarr do ta bëjna. Një person nuk mundi me ardhë. Por sot është këtu me ne. Një herët shkon një përshëndetje për kolegen tonë e cila nuk mundet të jetë këtu, Fatparda Mustafa. Fala ki. Dhe e kemi një surprizë. Edhe një surprizë me firmën K&C Security në Dortmund. Security for life. Yeah. Kerim Buda, Verna, Nezat, Ivan und Yuri, meine besten. Ein kleines Surprise.